Shikues nderuar, mirëmëngjes të gjithëve. Do të jemi së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë për të shtunën e 4 janarit. Në 60 minutat në vijim do të ndajmë së bashku zhvillime të rëndësishme jo vetëm nga vendi, por gjithashtu rajoni dhe arena ndërkombëtare. Do ndalemi fillimisht në lajmin e fundit, është prej mbrëmjes së djeshme. Policia ka arrestuar pikërisht të mbrëm në Tiranë ish zyrtaren e Ministrisë së Ekonomisë Alda Klosi në banesën e së cilës ishte raportuar se u vodhën bi 120.000 euro dhe 30.000 dolar nga pastruesja e saj Rosetta Dobi. Arrestimi ndërkohë është bërë me urdhër të prokurorisë me dyshimin për pastrim parash dhe fshehje të pasurisë. Detajet do t'i kemi në këto momente me kolegun Ermal Via. Ermal, të përshëndes, mirëmëngjes. Si është bërë arrestimi Alda Klosit? Në fakt, prokuroria zyrtarisht thot se më njërë pas dëshmis Rezarta Dobit, pastruese e cilë është arestuar si personi që ka vjedhur një shumë parash në banesën e Alda Klosit, por ka qënë në fakt pastruese e cilë ka pranuar se të gjitha parat, pra shumën e parave, jo vetëm fillimisht ato 120.000 euro, por edhe shumën tjetër prej 400.000 euro, ashtu i ka grabitur apo i ka vjedhur në banesën e Alda Klosit. Më njërë pas kësaj, efektivit të policisë edhe në drejtimin e prokurorisë të Tiranës, kanë thirrur Alda Klosi në ambientin e policisë për të dhënë sqarime në lidhur me këtë deklaratë dhe më pas për pas më shumë se 6 orësh marrjesh në pyetje, efektivet i kam komunikuar masën e arrestit pasi janë bindur se shuma e madhe parave është gjendur në banesën e Alda Klosit, pra shuma e madhe parave të cilën pastruesi Rezarta Dobi ka vjedhur në banesë kanë qenë të saj dhe për këtë ajo nuk e ka deklaruar. Fillimisht Alda Klosi, kujtojmë këtu në fakt që më njëherë pas grabitjes së ndodhur në 16 dhjetor, i ka dalë zot po themi vetëm shumës prej 120.000 euro dhe disa bijuteri dhe sende të tjera me vlerë, të cilat ka pretenduar se kanë qenë të saj dhe ka qenë një shumë parash, të cilën ajo ka siguruar nga i afërmi i saj që jetonte në Amerikë, gjaja i saj që jetonte në Amerikë dhe këto para i kishte kjo në banesë për t'i ruajtur apo për t'i vënë më vonë në dispozicion. Ndërsa sa i takon shumës prej 400.000 euro, e cila në fakt u gjen në banesën e pastrueses disa ditë pas arrestimit të saj, Alda Klosi pretendonte se ato nuk ishin të sajat, po me njërë pas dëshmisë të pastruesit që ka pranuar se të dyja shumat e parave, qoftë ato 120.000 euro, qoftë dhe shumën tjetër prej 400.000 euro, i ka marrë në banesën Alda Klosit, ka ardhur dhe arestimi kësaj të fundit nga efektivët e policisë për akuzën e pastrimit parave dhe apo edhe deklarimit të rem për balë oficerit policisë gjyqësorë. Çfarë ka deklaruar zonja Dobi? Në fakt, unë e përmenda pak, sa i takon deklarimin e zonjës Dobi, fillimisht bëhet fjalë se zyrtarisht ajo ka thënë, po themi përballë prokurorëve në momentet e para ka deklaruar se të gjithë shumën e parave ka grabitur në banesën e Alda Klosit, më pas në fakt ne kemi mësuar përmes burimeve se bëhet fjalë për një, po themi, një bashkëpunim sa i takon Alda Klosit dhe Rezarta Dobit, pasi Rezarta Dobi nga burime në fakt duhet thënë nuk është ende një informacion i konfirmuar këy fundit, ku Dobi pretendon se Klosi i ka kërkuar kësaj të fundit që të marrë shumën e parave, të kryej sikur ka ndodhur një skenim dhe më pas ta merrte këtë shumë parash në banesën e kësaj të fundit. Por në fakt duhet pritur, po themi, pasi këto janë burime ende të pakonfirmuara sa i takon dëshmisë së saj. Ajo që mund të themi zyrtarisht është se Rezarta Dobi ka komunikuar përballë hetuesve që të gjithë shumë Rezarta Dobi të gjithë shumën e parave e ka marrë në banesën e Alda Klosit, pra rreth 520.000 euro i ka marrë në banesën në Alda Klosi dhe për këtë ajo tashmë është arrestuar për falësi për deklarim të rem dhe mos po themi dhe pastrim parash. Për këto dy vepra në fakt efektivit e policisë kam komunikuar akuzën Alda Klosi. Në qartë. Ndërkohë Ermal, Alda Klosi është marrë në pyetje nga oficerët e policisë, çfarë ka deklaruar ajo? Është marrë në pyetje në momentet e para ku i është vendosur në dispozicion edhe dëshmia e pastrueses ku ajo në fakt ka përmendur që gjithë shumën e parave ka marrë në ambientet e banesës saj në rrugën e Kosovarve, prej datës 16 dhjetor në fakt ditë kur edhe është bërë edhe kallëzimi në polici, por në momentet e para Klosi i ka qëndruar të njëjtave deklarime të cilat ajo ka pretenduar se kjo shumë parash nuk është e saja, ndërsa ajo po themi ka dalë zot vetëm shumës për 120.000 euro dhe disa sende të tjera me vlerë, të cilat dyshohet se Dobi ka vjedhur së bashku edhe me vllajin e saj, me djalin e saj, në ambientet e banesës Alda Klosi.
E qartë. Mirë, Ermal, të falenderoj për gjithçka për colle. Ishim me kolegun Ermal Via, i cili na ka raportuar lidhur me detaje nga arrestimi i mbrëmshëm, i zyrtares Ministrisë Ekonomisë Alda Klosi, teksa pas 6 orësh në pyetje. Ajo është arrestuar, pas arrestimit në momentet e para i ka qëndruar fillimisht deklaratave të mëhershme të saj, ndërkohë në pyetje është marrë sërish edhe Rozeta Dobi, pra pastruesja e banesës së saj, e cila ka deklaruar se të dy shumat i ka marrë nga Alda Klosi, nga banesa e saj, por me pretendimin për t'i ruajtur sipas saj. Mirë, a kjo informacion do t'kalojmë në një tjetër zhvillim. Një mjek dhe një teknik i imazhërisë në Qësutë janë vënë në pranga të dyshuar për korrupsion. Nazmi Metaliu dhe Astrid Mansaku akuzohen se u merrnin deri në 15.000 lekë të reja pacientëve për të mundësuar jashtë radhe kontrollin në skaner. Mjeku Nazmi Metaliu dhe tekniku imazhërisë Astrid Mansaku, që punonin në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, janë vënë në prangat e policisë pasi u merrnin para pacientëve për të kryer skanerin. Ata akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Sipas hetimeve, gjithçka nisi kur një pacient ju shty data për kryerjen e skanerit, ndërsa vendin e tij i fitoi një tjetër person që nuk figuronte në listën e pritjes. Ka qenë pacienti që kallëzoi rastin në polici dhe më pas nëpërmjet një agjenti të infiltruar që u ofroi mjekëve shuma monetare, u bë dhe arrestimi i tyre. Sipas procedurës, skanerat bëhen vetëm në raste urgjence dhe me rekomandim të mjekut, duke pasur një planifikim të mëparshëm. Rasti i parë i korrupsionit është regjistruar më 27 janar, ku në këmbim të 60.000 lekëve, Metalia dhe Mansaku, duke shmangur radhën dhe procedurat, kanë favorizuar një qytetar që të kryente skanerin. Ndërsa një ditë më parë, me të njëjtën shumë parash, mjekët favorizuan një tjetër pacient, por më pas përfunduan në prangat e policisë. Gjatë kontrollit të 51-vjeçarit Mansaku, ju gjetën 50.000 lekë që dyshohet se janë përfituar në mënyrë korruptive. Mëngjesin e sotëm, një 70-vjeçar banues në qytetin e Pogradecit është gjetur i pajet në afërsi të tregut. Lutfi Pilinxhi, me origjinë nga Korça, prej vitesh bënte jetën dacaku dhe ishte i pastre. Prej disa vite, 70-vjeçari netët i ka kaluar në afërsi të tregut industrial të këtij qyteti në një ndërtesë të papërfunduar. Policia thotë se 70-vjeçari ka gjetur vdekjen për shkaqe natyrore, por nuk përjashtohet as mundësia që i moshuari të ketë humbur jetën nga i ftohti. E cimëtej me të tjera zhvillime, grupimi zyrtar i Partisë Demokratike AI Ali Bejajt kërkon zyrtarisht në gjykatën e apelit të përshpejtohet gjyqi për ankimin e paraqitur prej tyre për vendimin e shkallës së parë që njohu Berishën si drejtues të Partisë Demokratike. Ndërkohë në kërkesën drejtuar kësaj gjykate, përfaqësuesi ligjori i PD-s, Indrit Sefa, thotë se zvarritja po cënon organizimin e partisë. Zvaritja pa fund e gjyqit përcaktues për volën e Partisë Demokratike ka bërë që grupi zyrtari PD-s, ai Engeled Ali Bejaj, t'i drejtohet me një kërkesë apelit të Tiranës. Ky grupim kërkon prej gjykatës që të marrë në shqyrtim sa më shpejt çështjen e tyre. Kërkesa i është drejtuar gjyqtares relatore të çështjes, Elona Mihali, nga përfaqësuesi ligjor, Indrit Sefa. Duke qenë të informuar mbi volumin e lartë të punës në gjykatën e apelit Tiranë, ju drejtohemi me anë të kësaj kërkese për të përshpejtuar caktimin e seancës gjyqësore të shqyrtimit të ankimimit paraqitur prej nesh, pa marrë për bazë radhën e çështjeve të tjera të regjistruar akoma më parë. Edhe më parë, ky grupim është shprehur se pret që shqyrtimin dhe vendimin gjykata e apelit ta marrë para zgjedhjeve lokale të 14 majit. Vendimi gjyqësor i kundërshtuar prej nesh me ankimim që pritet të shqyrtohet prej jush ka cënuar në mënyrë të rëndë të drejtën kushtetuese të organizimit të partisë sonë politike. Çështja e volës, siç ju është referuar, është ankimimi që i bëri grupi zyrtar i PD-s, vendimit të gjyqtarit Agron Zhukri të gjykatës së Tiranës, që regjistroi rithemelimin e Berishës si drejtues i PD-s. Tashmë të papërfillur nga Rama, Berisha dhe Bardhi ishin mes deputetëve demokrat që firmosën një kërkesë për hetim parlamentar mbi lidhjet e kryeministrit me ish-zyrtarin e FBI-s McGonigal. Por vetë Berisha e bëri të qartë se me Bashën dhe Ali Bejaj nuk do të ketë më raportet mira. Në të tilla situate, aleati del meta edhe pse së bashku nuk bëhen shumicë.
Të papërfillur nga kryeministri, demokratët u bën bashk. Gazmend Bardhi e Sali Berisha firmosën në të njëjtën dokument, bashk me 35 deputetë të tjerë, duke kërkuar hetim parlamentar për lidhjet e Ramës me McGonigal. Natyrisht, në një pjatë me Berishën nuk ul të hante as Enkelejda Libeaj e as Lurzim Basha. Ky fundi duke përdorur heshtjen dhe zhdukjen si armën e tij të preferuar në momente delikate. Vet Berisha e bëri të qartë se ndërsa me Bardhin po ngrohej, ftohja e tij me Bashën dhe Alibeajin po shkon drejt përjetësisë. Jemi të hapur të bisedojmë, të bashkëpunojmë me të gjithë demokratët, kam theksuar këtu. Një dyshe është në kontrol të plot total të Edi Ramës dhe kjo është dyshja Ali Basha. Por trimi mirë me shok shumë dhe Berisha si gjithmonë në betejat e mëdha e të forta i ka qëndruar Ilir Meta, pa çka se shumicat i kanë të humbur. Edhe nëse kukllat Edi Ramës dhe unë i ftoj gjithë të mos bëjnë më rolin e kukllat si dhe i tani, do të vazhdojnë të insistojnë, do të jenë qytetarët shqiptarë, sepse është parlamenti i tyre, që do të shkojnë atje, do të ngrenë komisionin hetimor parlamentar për Edi Ramën. Një gjë është e sigur që data 11 shkurt i ka dhënë opozitës së paqartë një ide, por të përçarë thellësisht, një motiv për të ridal në Mejdan dhe disa ditë vëmendje mediatike. Media prestigjioze ndërkohë New York Times hedh poshtë akuzat duke deklaruar se McGonigal nuk i ka fshehur takimet me kryeministrin Edi Rama. Gjithashtu kjo media bën të ditur se Departamenti i Drejtësisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u njoftua nga vet Nick Muzin për lobimin e PD-s. Akuzat ndaj Charles McGonigal, një ish shefit kundër zbulimit në Byron Federale të Hetimeve, ku ka hedhur dyshime se ka përdorur pozicionin e tij në favor të qeverisë shqiptare, janë hedhur poshtë nga media prestigjioze New York Times. Situatat e përshkruara në dy akt akuzat të zbuluara javën e kaluar nga prokurorët federal, sipas New York Times, e tregojnë McGonigal si një sipërmarrës agresiv në krijim të biznesit nëpërmjet kontakteve dhe pushtetit që i ofronte pozicioni i tij. Referuar prokurorisë federale, McGonigal kishte zhvilluar një komunikim me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe ndërmori hapa në dobi të politikanit. Megjithatë, gatishmëria e McGonigal për t'u takuar me kreun e qeverisë shqiptare, një vend që ka një prani diplomatike amerikane, vërteton se ai nuk po mbante të fshehur takimin. Ish zyrtari i lartë i FBI-s po ashtu përdori adresën e tij të emailit dhe celularin e FBI-s për çështjet lidhura me Shqipërinë. Në këtë mënyrë New York Times hedh poshtë akuzat se në këtë skandal është e përfshirë qeveria. Pretendimet se ai ka pranuar një shumë prej 225.000 dollarësh nga një ish punonjës i inteligjencës shqiptare paraqiten po ashtu aq të dyshimta. Kjo pasi të ardhurat e ish zyrtarëve pas daljes në pension janë të konsiderueshme, duke marrë parasysh pensionet e majme. Fakti që krimet e dyshuara ndodhen pak përpara daljes në pension të tij sugjeron se zoti McGonigal mund të ketë filluar ose rritur aktivitetet e palishme pas kryerjes së testeve të fundit të poligrafit, të cilat supozohet se do të administrohen çdo 5 vjet. Zoti Triplet tha se tradhtia e agjencisë nga dikush në pozitën e zotit McGonigal për 225.000 dollar, nëse vërtetohet, do të ishte befasuese duke pasur parasysh se ish zyrtarët mund të fitojnë shuma të konsiderueshme si konsulent pas daljes në pension, përveç pensioneve të majme. Në gusht 2017, sipas prokurorëve, McGonigal u takua me agronezën. 59 vjeçari ka lindur në Shqipëri dhe është punësuar nga një agjenci inteligjence atje disa dekada më parë. Më vonë ai u transferua në Shtetet e Bashkuara, u vendos në veri të New Jersey dhe u bë shtetas amerikan. Neza raportohet se i dha zotit McGonigal 225.000 dollar në para në tre këste. McGonigal i pati premtuar se do t'i kthente paratë. Në akt akuzën e New Yorkut, Neza përmendet si miku i McGonigal. Prokurorët nuk e kanë akuzuar McGonigal se kanë ndërmarrë ndonjë vendim në këmbim të parave. Kryeministri Edi Rama reagoi në mbrëmje për akuzat që ka bërë opozita për lidhjet e tij me ish agentin e FBI-s McGonigal. Në Twitter ai shkruan se kur më e mirë, më e degraduar, më e shfytyruar dhe çekuilibruar se shfaqur ndonjëherë politika opozitare me altoperantët e saj, kur boshllëku ideve, kapsllëku i komunikimit, sasia e gënjeshtrave dhe budallëqeve të lëshuara në ajër nuk kanë qenë kaq të çmendshme. Rama hedh poshtë akuzat dhe thot se të gjitha janë fabrikime që vinë
prej Berishës. Asnjëherë, asnjë opozit e asnjë kohë deri sot nuk e ka ndotur kaq keq mjedisin publik, ashtu e shtrirë në tër kanalet e komunikimit, me gjuhën jashtë dhe me trupin që përpëlitet nga fabrikimi non-stop i pislloqeve më ekstreme. Kjo është pasoja e puthjes fatale me një të vdekur, shkruan kryeministri Rama. Avokati Spartak Ngjela thot se akuzat në Ramës në çështjen e McGonigal janë të pabaza. Ai i cilsoi ato si pjesë të një telenovele të dobët të opozitës. Ngjela ndërkohë foli edhe për hetimet e tragjedisë së 21 janarit. Në një intervistë për ABC News, avokati Spartak Ngjela komentoi akuzat e opozitës të bëra në adresë të kryeministrit Edi Rama për çështjen e McGonigal. Ai quajti akuzat e opozitës të pabazuara dhe pjesë të një novele të dobët politike. Këta nuk janë profesionistë, janë novelistë, bëjnë novela. Për faktin që ky ka dalë i me probleme penale në Amerikë, kjo s'ka të bëjë fare me Shqipërinë. Nuk e di se ka duan të bindin, por i krijojnë vetes gjithmonë, flas për këtë PD-s në funksion të politikës lartë amerikane, mendimin që janë njerëz pa vlerë. Ngjela thot se protesta e paralajmëruar e opozitës më 11 shkurt nuk do të prodhoj asgjë. Politika i ka bërë gjithmonë këto, jo vetëm këtu, po kudo, krijon një artific, ova mendon të këtë bëjë një protest. S'ka problem, nuk ka problem fare. Çfarë do sjelli protesta 11 shkurtit? Asgjë. Po ka e për krasë, s'ka për krasë. Duke u ndalur të hetimet për 21 janar në pokërdecin, Ngjela shprehet besim plot se drejtësia do të veproj brenda shkurtit. Janë çështje penale që janë fshuar me pushtet gjyqësor të korruptuar. Ose të tëmbur, ose të korruptuar. Ajo dihej. Imagjino që 21 janar janë dënuar ata të gardës për vrasje nga pakujdesia. Për t'ja thua është një juristik të gjithë që është në vit 4 në universitet do qeshi. Presim këtë muaj, mund them se si ta politika amerikane, dhe qëjmë deri në fund. Avokat Spartak Ngjela tha se pritën të shpallin të tjerë persona në ngrata nga ndërkombëtarët, pasi këta të fundit kanë luajtur gjithnjë një rol ndihmues në luftën ndaj korrupsionit. Ecimet e tjera zhvillime, qeveria premton mbështetje financiare këtë vit për mjekët dhe infermierët. Ata do të përfitojnë në rritje page prej 7%. Gjithashtu, është parashikuar të rikonstruktohen 60 qendra shëndetësore. Rreth 19.000 punonjës të shëndetësisë do të përfitojnë rritje page me 7% këtë vit. Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu e bëri të ditur nga Urikumi, ku ishte e për të inspektuar rikonstruksionin e qendrës shëndetësore. Vijojmë rritjen e pagave, duke rritur 7% pagat për personelin mjekësor në gjithë vendin dhe do të jenë rreth 19.000 punonjës shëndetësie që do të përfitojnë direkt nga rritja e pagave për këtë vit dhe do të vijojmë me fuqizimin e strukturave tona, qoftë në kujdesin personor edhe në atë spitalor. Këtë vit është parashikuar të rikonstruktohen 60 qendra të tjera shëndetësore. Drejt përfundimit qendra shëndetësore në Orikum, një qendër që gjatë vitit i ofron shërbime jo vetëm banorëve të Orikumit, por gjithashtu edhe të Radhimës, Tregjasit, Dukatit për vitin 2023, ku 60 qendra shëndetësore dhe ambulanca në të gjithë vendin do të rehabilitohen me kushtet më të mira për të ofruar jo vetëm shërbim dinjitos qytetarëve, por gjithashtu kushte shumë më të mira pune për mjekët, infermierët, tashmë edhe psikologët tanë. Deri tani janë rehabilituar 340 qendra shëndetësore nga Veriu në jug. Tirana mban peshën kryesore të totalit të kredive si për bizneset, ashtu edhe për konsumatorët. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, në 3 muajt e fundit të vitit të kaluar, pas kryeqytetit renditen Durrësi, Vlora dhe Fieri. Lezhë rezulton ndërkohë qarku që ka nivelin më të ulët të kreditimit. Bizneset dhe qytetarët në kryeqytet janë kreditorët më të mëdhenj në vend. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, në total për Tiranën
Bankat e nivelit të dytë kanë aprovuar 528.2 miliard lek, ndërkohë vetëm për individët në kryeqytet janë akorduar 162.2 miliard lek, ku pjesa më e madhe e huave janë miratuar për blerje shtëpish. Ky zë ka pësuar një rritje të ndjeshme kohët e fundit, edhe si rezultati kushteve më të favorshme nga bankat. Edhe si pas aktivitetit ekonomik, kryeqyteti mban peshën kryesore. Niveli i lartë i kreditimit për Tiranën shpjegohet edhe me faktin se numri më i madh i bizneseve, por edhe i qytetarve, është i përqendruar në kryeqytet. Më pas renditet Durrësi, i ndjekur nga Vlora dhe Fieri, qarku me nivelin më të ulët të kreditimit, si për individët edhe për bizneset. Rezulton se është Lezhë e ndjekur nga Korça. Në total, niveli i kredis gjatë vitit 2022 ka pësuar një rritje me rreth 7%, duke kapur vlerën 713.3 miliard lek në 10 orë. Nga të dhënat vërehet se në nivelin total të huave që janë miratuar nga bankat, rritja më e lartë është regjistruar në segmentin e individëve, ku kredia është rritur me mbi 11% me bazë vjetore. Pavarësisht krizës së çmimeve gjatë 2022-shit, depozitat e individëve dhe të bizneseve janë rritur me 5%. Ky rezulton nivel më i ngadalt se një vit më parë. Në vlerë, depozitat u rritur me 61 miliard lek në 2022-shin, nga 103 miliard lek që u shtuan në 2021-shin. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Jemi rikthyer në studio, shikues nderuar, për të vijuar me të tjera zhvillime të këtij edicioni të parë informativ. Përmes një konkursi ndërkombëtar, u zgjodh kompania e cila do të ndërtojë në Elbasan një auto motopark që veç të tjerash do të përdoret edhe për garat e Formula 1. Kryeministri Rama tha se fitues u shpall kompania e ish pilotit të famshëm austriak të Formula 1, Alexander Wurz, dhe babai të tij Franz Wurz, një personalitet ky i mirënjohur për nismat e tij në fushën e sigurisë rrugore. Nuk isha përgatitur për këtë skenën me kaq. Kam bërë tifo nga koltuku i kuzhinës duke parë gjithmonë Formula 1. Plani i qeverisë është që në të ardhmen të pasionuarit pas sportit dhe automjeteve të mos i shohin ndeshje të tilla vetëm nga divani i shtëpisë. Këtë mund ta bëjnë nga krasta e Elbasanit ku do të ndërtohet një auto motopark që përmbush standarde ndërkombëtare. Disa nga ata skeptikët e zakonshëm kur shikojnë këtë event sot do thonë që halësh kemi ne, shiko çfarë bëjnë këta. Ndërkohë që halet nuk do të mbarojnë kur, sepse nuk mbarojnë halet as në Gjermani, as në Amerikë dhe as në një vënd tjetër, dhe sidomos në një vënd si Shqipria apo në një rajon si Balkani Perëndimor, do të kemi shumë punë për para për të bërë. Kjo nuk është një pistë. Ky është një element i rëndësishëm i cili do të incentivojë turizmin në Republikën e Shqipërisë për të sjellë këtu njerëz nga e gjithë bota. Për ndërtimin e këtij kompleksi, të parin e këtij lloji në vendin tonë, u organizua një konkurs ndërkombëtar. Juria, një zëri arriti në përfundimin se propozimi më i mirë u paraqit nga Tessen Training International Design. I pranishëm ishte edhe kryeministri. Për të hapur Shqipërisë një tjetër derë, prej ku një tjetër kategori vizitorësh do të mund të hynë për të fuqizuar më tutje ekonominë tonë, për të fuqizuar më tutje imazhin tonë. I hap rrugë edhe një tjetër fronti të punësimit cilësor të trimve. Jo thjesht vende pune, por vende pune të mirë paguara. Pista do t'jetë gjatë rreth 5 kilometra me një sipërfaqe prej 500.000 metra shkatror. Kompleksi do t'ketë edhe qendër eventesh, një muze të makinave retro dhe do të përdoret po ashtu për një sër funksionesh mbi edukimin rreth sigurisë rrugore. Flasim për një zhvillim të fundit, bie sistemi në të gjitha pikat e kalimit kufitar të juglindjes me Maqedoninë e Veriut. Prej orës 6 të mëngjesit të sotëm,
Shumë jete kanë mbetur të bllokuara në doganën e qafthanës për shkak të një defekti në sistemin e përpunimit të dhënave të palës maqedonase. Fluksi më i lartë i mjeteve është në dalje nga territori ynë, ndërkohë pala maqedonase po punon manualisht prej mëngjesit, çfarë edhe ka krijuar vonesa e radhë në kufi. E njëta është situata ndërkohë edhe në pikën e kalimit kufitar të Tushemishtit, si edhe Goricës, autoritetet e kufirit ende nuk kanë një njoftim nga ana e palës maqedonase se kur pritet të riparohet defekti në sistem. Mirë, do të vijojmë më tej me një tjetër zhvillim, një tjetër shkollë e re i shtohet Tiranës, ajo ndodhet në zonën e Vaçarit, kryetari i bashkisë Erjon Veliaj ka inspektuar punimet që po kryen aty. Rreth 600 nxënës në Vaqar do të mësojnë në kushte më të mira. Punimet në shkollën e re Bedri Lagami po shkojnë drejt përfundimit. Kryebashkiaku Erjon Veliaj gjatë inspektimit i bëri thirrje prindërve të regjistrojnë fëmijët në shkollat afër vendbanimit. Kjo do të çmangte mbi ngarkesën në klasa dhe mësimin me turne. Palestra do të jetë në shërbim të komunitetit bashkë me fushat e kalçetos dhe me gjithë terrenet sportive. Ne praktikisht fitojmë këtu jo vetëm një kampus akademik, nga 4 deri në 18 vjeç, këtu fitojmë edhe një kampus sportiv. Vaçari është bërë tashmë lagje e Tiranës. Tu vjen autobusi, këtu është riparuar rruga. Këtu jemi pak minuta nga le të themi unaza e madhe. Është mëkat të torturojmë fëmijët duke çuar ata në kombinat. Tani që kemi një shkollë që e ka zili qendra e Tiranës, do duhet që gjithë fëmijët të regjistrohen këtu. Në shkollën e re Bedri Lagami në Vaçar do të ketë cikël parashkollor, 9 vjeçar dhe të mesëm. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësojeni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Dalemi më te i dërguari posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka vlerësuar Shqipërinë për ecurinë që ka bërë gjatë viteve të fundit. Zyrtari i lartë amerikan foli edhe për dialogun Kosovë-Serbi duke ritheksuar se krijimi i asociacionit është i pashmangshëm. Shqipëria është një nga partnerët tanë më të besuar brenda NATO-s. Kështu deklaroi i dërguari posaçëm i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar gjatë një interviste për mediat amerikane. Zyrtari i lartë i Washingtonit vlerësoi Tiranën për ecurinë që ka patur gjatë viteve të fundit. Dua të them sinqerisht, Shqipëria po ecën mjaft mirë. Ju mund ta shikoni këtë duke konstatuar se si ka qenë Shqipëria në fillim të viteve 90 dhe si është tani. Shqipëria aktualisht është një nga partnerët tanë më të besuar brenda NATO-s, si dhe te marrëdhënia dypalëshe për sigurinë, tregtinë, çështjet politike dhe stabilitetin rajonal. Ata po veprojnë ashtu siç duhet. Rruga e tyre drejt Europës është e hapur, dhe në të vërtetë është vetëm çështje kohe se sa shpejt mund të bëjnë reforma. I dërguari amerikan nënvizoi se shtetet në rajon duhet të zgjidhin problemet që kanë mbetur nga vitet 90 dhe të ecin drejt integrimit evropian. Escobar u ndal te dialogu Kosovë-Serbi duke sqaruar se propozimi franko-gjerman, për të cilin ka thënë se është hap i rëndësishëm për normalizim. Shpresojmë se të dyja palët do ta pranojnë dhe të fillojnë implementimin e tij. Por ndërkohë janë disa çështje që janë brenda marrëveshjes së Brukselit të papërmbushura. Teksa për sa i përket krijimit të asociacionit, Escobar i theksoi se Prishtina nuk mund të shmanget. Ai madje deklaroi se nuk bëhet fjalë për një marrëveshje mes Kurtit dhe Beogradit, por një dakordësi mes Kosovës dhe Serbisë. Sido që të shkoni përpara nën patronazhin e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian, do ta keni një asociacion. A e pranon ose jo qeveria aktuale e Kosovës obligimin ligjor, nuk është marrëveshje mes Kurtit dhe Serbisë, është marrëveshje mes Serbisë dhe Kosovës. Mirpo ne e theksojmë se në asnjë mënyrë nuk bëhet fjalë për krijimin e një republike serbska. Referuar Escobar, ndikimi jashtë të Rusisë dhe Kinës ka ngritur rrezikun për të gjithë rajonin. Dhe ndalemi së fundmi në një tjetër zhvillim, Piccolo Mare, një projekt i përbashkët artistik mes Italisë dhe Shqipërisë, ka sjellë në galerinë Harabel dhe Fab në Tiranë një sërpunimesh nga student të dy vendeve. Mos e humbisni ekspozitën, thot kryebashkiaku Erjon Veliaj, i cili priti në Bashki Pedagog të Akademisë së Arteve të Leçes dhe përfaqësues të Institutit Italian të Kulturës. Kemi një det që deri dje në ndante ishin kohë të vështira, Shqipëria ishte izoluar, ndërsa sot njëjti det na bashkon, u shpreh Veliaj. Arti dhe kultura, tha kryetari bashkisë, janë mënyra më e mirë për të bashkuar dy vende fshinje dhe këtë më mirë se kushdo tjetër e bëjnë të rinjtë.
Dhe kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Ndërkohë, të tjera zhvillime të detajuara i gjeni edhe në faqen zyrtare abcnews.al me zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në frekuencën 105 FM në radion ABC. Bashkëmirë, takofshim në orën 12.